Mjekët të tanë në Itali, fjalët rënqevëse të zjarfiksit italian që ndihmoj gjatë të tërmetit në Shqipëri. Një ditë më parë, 30 mjek dhe infermier shqiptar u nisën drejt Italisë për të ndihmuar me situatën e koronavirusit në Bergamo. Pino Di Gioa, shef i zjarfiksve në Bari që udhëhoqi një ndër ekipet e kërkim shpëtimit për viktimat e tërmetit në Shqipëri, nuk e fshi mallëngjimin, teksa she mjekët shqiptar që i vinë ndihmë popullit të tij. Faleminderit vëllezër shqiptar për ndihmën tuaj, as ne nuk do ta harojmë, shkruan Di Gioa teksa poston videon e nisjes së stafit mjekësor drejt Bergamos, zonës më të nxehtë në Itali, për sa i përket të prekurve dhe viktimave nga COVID-19. Postimi i zjarfiksit u komentua nga italianë shqiptar, të cilët e quajnë karma.